Në 8 vite Shqipëria ka humbur afro 88.000 hektar pyje dhe kullota si pasojë e zjarreve, të dhënat e sistemit evropian të informacionit për zjarret e pyjeve përgënjeshtrojnë shifrat e bëra publike nga Instat, sipas të cilave përgjatë periudhës 2012-2019 janë djegur rreth 21.000 hektar pyje dhe kullota, diferenca mos përputhjes së të dhënave arrin në -76%. Sipas dokumentit, studimet kanë treguar se 29% e këtyre zjarreve në pyje janë shkaktuar nga pakujdesia, 61% nga faktorët e panjohur, 9% me zjarrvënie dhe vetëm 1% nga ngjarjet e pazakonta dhe rrofe. Megjithatë, bëhet me dije se edhe ato zjarre pyjore të klasifikuara si të shkaktuar nga faktorët e panjohur mund konsiderohen se janë nisur si rezultat i aktivitetit njerëzor. Ato klasifikohen në faktorët e panjohur pasi shkaku i sakt nuk dihet, por gjithsesi mund të konkludohet se një pjesë e madhe e zjarreve në pyjen në Shqipëri janë shkaktuar nga aktivitetet njerëzore. Nga ana tjetër, sipas të dhënave të monitorimit disa vjeçar, dëmtuesit e sëmundjes prekin rreth 135.000 hektar çdo vit, me problematikë janë sëmundja pishës dhe sëmundja ahut, të cilat dëmtojnë më së shumti pyjet. Referuar dokumentit, pyjet e Shqipërisë janë një nga sektorët në Europë me nevojë më të madhe për përmirësim. Mbrojtja nga zjarri është një funksion kryesisht i ri i pushtetit vendor, i cili është decentralizuar pasi analizë paraprake të aftësisë vendore për të përmbushur këtë funksion.